U kthyem pas kësi bloku të parë të marketingut për të nis një biset shumë të lezeshme, besoj? Haman si mbrëmje, muhabet i mirë, dhe unë e përmendi me shumë të reja. E përmendi që është fjala për një bukuroshe dhe unë për një kështu i privilegjum sot në mesin e dy bukuroshëve. Dhe ju vetëm bukuroshëve, të tutem. Se ju me shkujt e keni pak këtë të shtypjen që femrave duhet me qenë e bukur. Absolutisht. Po ju shqyrë që ka të tila si misafirja që e kanë dëshmu që nuk është gjithmonë rasti i njëjtë. Gjithsesi, ne po i themi mirë se ke ardhur, faleminderit që je këtu sonte, Arbnora Ademaj. Faleminderit. Mirë që më përmisoj kolege, si që sot është. E di që dhe Nora me ndonjë njëjtë, besoj, a? Zakonisht po, ndërsta tek ne gjithmonë është ajo ideja që e bukur, hajtë se ajo edhe në s'ka lidhje. Mirë po, fatmirësisht jeta vlerëson me kalimin e viteve, na ka jep shumë mundësi femrave dhe sidomos edhe bota mashkullore ka lëshu pen drejtim femrave, po shohim tash femra në fuzita të ndryshme, që kemë arrit me dëshmu veten, besa nga njerë, gojja sukses shumë edhe më shumë se meshkujt. Në fakt po. Arma jo, visuari. Unë pajtojmë shumë të kjo pjesë, sepse gjithë kund në gjithë hapsirë në shtë vend, gjinja femrore është shtylla, si në natona, e duke vazhduar shumë me motra tona, bashkëshortet. Sinve, shushri, kudra. Jemi të barabar, shushër ka orët këko që nuk i kujtojmë këto nxarës që ndoshta. Jo, sinqeresht, për fatin ton të mirë, neve nga ka orët mundësia me dëshmu vetën, me tregu vetën, që nuk mjafton ndoshta shumë her njëtë që e nërit, ose një pamje e mirë, sësa mjafton tjesh e realizuar në njërën të ndët jetesës, sepse përveç kësaj pjesë, ndoshta shumë hershojme dhe shumë femrat bukra, mirë po nëse nuk talen asë një pushtipjet mirë, pastaj nuk mundet me qenë asë interesant ose për ambjetin ose për tavolinën, kështu që me kalimin e kohës kemi arrit më dëshmu që më të vërtet qëfar të punët që marim për para, di me shty. Absolutisht, kjo është ma e mira. Me thash që... Po më interesant, ajo ma shumë gjelëz meshkujt, kur një femën ka sukses dhe arrin me dëpërtu në gjithë sferë që ajo veç e ka synim, apo vetë femëra? Po flasë personalisht për juve. Visarë të ndonë pak ngoshtë. Eksperiencën e Arbnorës. Me thonë drejten, po flasë shumë sinqeresht, femëra shqiptarë janë shumë fakta ato të cilat e favorizojnë njëna tjetërën, apo e shtyjnë njëna tjetërën. Jem të pakten edhe në showbiz, edhe në shëshri, edhe në rreth, të cilat ja zgjatim dorës një femër të sukseshëm, e përkrojmë një femër të sukseshme, apo një femër e cila është e sukseshme në një fush të cilin e ka zgjitha jo. Me të vërtet, jetam ka përplas shumë her me shumë njerëz, me shumë ftyra, mirë po, gjithë që është rëndësishme për mu është besimin vetë vete, ajo dëshirat që adën te, rruga e qarë që i ki për para, pas ta i tjera, qëfar do hapi që mundet me t'hil gjatë rrugës, apo qëfar do gjera që mundet me t'hil jeta gjatë rrugës, nuk janë të rëndësishme, më rëndësi është cake ku do në ti me arritë dhe ku do me dalë. Këto tjera t'janë pas ta i duhe me ditë, qëfar do spirë. Por të gjeluzi, besoj duhet këtë nga të dy e gjenit, kur shihet një femër e sukses shme duke e të para. Nuk e di blerun, po e them nështa pak me keqardi, mirë po të meshkujt e shon një anë tjetër, në botën femrore e kompa një anë tjetër. Nuk po them që s'ka femrat mira, ne jemi shoqe. Jo, ne jemi shoqe. Edhe jemi shumë për kras njëra tjetërës, mirë po aja që hasim shoqëri edhe në rreth edhe në përdiqëmëri edhe në komente të ndryshme, sigurisht që me të vërtet e shoqë që femrën e ka shumë problem me shty. Të kënej, po flasë si shoqëri. Pastaj, besoj që me kalimin e kohës njerëzit kanë me u adaptu me jetën edhe. Unë e shumë, sinqereshte, me pas gjeluzit të mirë, të shnosh, është shumë normale. Nëse të e shenë, një femër sukses shumë në botë,
nëse ti e shani J-Lo 50 vjetë që arrinë me qenë të formë via trupit, një super femër, atër dush me marrë lakmi edhe me mendu qysh me qenë si ajo, mirë po asë njerë me gjeluzu ose këndë tjetër. Kështu që na kemi shumë njerë, shumë femërat sukseshme në botë të cilat mujmi marrë shembol, qoftë edhe politikane edhe njerës të, në fushën e biznesit të cilat kanë arritë, jashtë zakonisht shumë, kemi shumë mundësi ku me marrë shembol, kështu që unë gjeluzinim për të mirë edhe njerës të cilat punoj, njerës janë të sukses shumë, sinqeresht gjithmonë i admiroj edhe gjithmonë pse mos më mendu me qenë një hap tillë. Shumë mirë. Nurata, në fillim që femrave ju ka ardhur mundësia që ta tregojnë veten në secilën fushë që ato ndihen të përgatitura profesionalisht, dikush në fushën e mjekësisë, dikush në atë të biznesit, arsimit, e muzikës, e aktrimit. Oh. E pëndalim këtu, me qenë se i thash edhe visash dhe të kemi edhe lajme të reja, me qenë se mbrëm, ke mbri në Prishtinë, ke qenë në Turqi, ndonë se në situatë të tilë, por përbesoj me shumë kujdes, edhe si duket me qenë se utove ka të shpejt, ishte diçka e urgjente utimi jëtë për në Turqi, dhe qëfar pëndohet, po am edhe publikimin e fotografive, të takimeve të tua me aktorë dhe producentat turk, me të cilët veç kishe paralajmëruar nismën e punimeve në firma seriale. Po, tash më besoj që ndoshta edhe një pjesë publikut e dhe mbliron që une veç pa ta fillu në një serial në Turqi, në televizionin Teta, apo TV Sekiz, Agjun Media, njerën nga televizionet më të mëdha të Turqis, për mu ka qenë një hapë shumë i rëndësishëm, mirë po fati deshti që me gjiru vetëm një epizod dhe pas taj më mbyll gjithë të gjë dhe... A, këj birë, bilës... s'ka në abone. Të rëndëm drejt, ata qysh ndodhe bashkë që tash. Pse bashkë që tash? Jo, a dhe që shkom me ndu, për flasë shumë sinqeresht, shum, tash po ndu, kësa fillova mi marë krat me fluturu, aden, edhe kër e kom pa vetën ka të në trim pej. Të e këshyrë katunin, të femën atë. Tani po i shuajmë ndërkohë edhe në ekran, po, një prej takimeve apo drikave që keni pas me producentët atje. Tashmë kë Irsel që vetë me Syza, me Flok Gjata, që është në anën time, është edhe menagjeri në Turqi, është një producent i cili bën muzikë filmash edhe serialesh edhe muzikë këngë për artista. Edhim është fitues e Oscarit. Është, jo, i nominuar, ka një 7 çmime të festivalin e Kanës, një 20 çmime në përbot në vendet ndryshme. Pastaj është Serhat Kileç, që është një këngëtarë dhe një aktor, shumë i famshëm në Turqi. Sigurisht që ka qenë biseda tem që unë do të vazhdoj të jenë pjesë ndoshta në të ardhme në një serial të cilën tashmë vetë se këta i kanë shumë sukses shumë edhe në filmat të cilat i kanë. Kanë qenë takime shumë frytëdhënëse, shumë të rëndësishme për mu, po flasë shumë sinqeresht që ndoshta ka momente që ender po e përjetoj si ender edhe po më duke si kur adin është e vërtet, është në realitet të ndohë. Andre bukur, cilin po e jetan, kështu që... Që është rëndësishme, thash pandemija në i ka ndërprej shumë gjëra, ta shkuarja ime në Turqi ka qenë për të vazhdu projektet të cilat i kemi lënë në gjysëm, shumë projektet të tjera të cilat pritet të vinë, po mendojmë që rëthëtorit me i vazhdu, nëse eventualisht nuk vjen një valet dytë e pandemisë dhe virusi si që poplitet, nëse nuk vjen atëherë sigurisht që në të torë do të vazhdoj me qirime. Kjo është Ilkeri në oram? Është Ilkeri në Anolu, është po ashtu njerë nga aktorët më të famshë të Turqisë, në qysh se fëmi, ka qenë jam Urgjak, ndështë ata të cilët i përcjellin filmat Turk e din, nana e ti është njëra nga divat e Turqisë, babaj regjisor, kanë producent, kanë njëra nga serialit më sukseshme në Turqi, Arka Sokaklar, normalisht edhe herën e kaluar i kemi pasur takime dhe pritet që depërtimi im të jetë në këtë serial, njërin nga serialet definitivisht më të mëdha të Turqisë dhe sigurisht pak një entuziazëm, një emocion. Kështu që po lutna çdo ditë që pandemia mos më na mbyll prapë. Do vazhdoj hapin cilin e kam nisë, mirë po prapë them që ndoshta nga një herë rëndësishme shëndeti mbi të gjitha, pastaj gjërat e tjera të prap arrin. Prap se prap në një gjyrim, një pjesë, e ke prej katë të qenurit edhe aktore në një serial, si që janë serialat që vazhdimisht Turqia i sjenë në trek edhe që shumisën për tyne dhe ndiqen, edhe në Kosovë bajke shumë ndiqen, por edhe në përgjithësi. Tash,
kjo mbetet jetë një vazhdimësi e kësaj që e keni lënë për gjysë në këtë nisë, po po më intereson nëse kthehemi disa vite mbrapa. Arnura e ka mendu veten te kjo pjesa serialeve në Turqi ose në ndonjë vend tjetër apo ka pas krejt tjetër ëndër? Them drejtën, une në vitin 2009 kur jam zgjedhur në Miss Globe International, si shoqëruesja e dytë, kam pas një ofertë jam në Turqi. Edhe kam shku 10 ditë, kam bë foto. Po sigurisht që kam qenë më shumë tre, edhe nuk kam pas njerëz, nuk kam pas rreth të cilët më kanë ndoshta edhe më kishin drejtu përveç produksionit të cilët më kishin ftu, edhe sigurisht si e re, kam qëndru 10 ditë edhe më kthy, se kam pas frikë. Mirë po, sigurisht që dëshira nuk është që më shëndalë ndo njëherë ose pasioni me mendu, sepse visar une, njerës që më njojnë e dinë, ndoshta nga një herë besoj shumë vetë vetë dhe besoj në çdo rrugë të cilin e nisim. Po flasë shumë sinqeresht, fusha e Turqisë në momentin në cilin më ka ardhë nuk është që e kom pritë, e kom përmendë dhe nuk është që e kom besu ose e kom kërku. Sigurisht kam qenë në fushën e prezantimit, kam qenë bajagim me një komoditet mirë dhe thjesht kom mendu qysh me zgjeru emisionin, qysh me pas një emision të cilin unë kom dashtë me pas. Mirë po ja që jeta din nga një herë me naja krejtësisht kohet tjetër, atëherë sigurisht që tash më fokusë e më do tjetë rrëth Turqisë dhe tash momentin që na do t'jemi t'lirë, une kom pas qyshë se në prillë mu vendos me jetu atje, tash po pes nësës, pra po dhe pandemija na i ka fatin do. Si shën shpesat e irësilit apo dhe? Po, një premtim me ma dhonë, në jetë një premtim me më ka zhutë që janë do të gjithë një serial ma dhonë se Mara, një epizod ma dhonë, unë seshtë. Pa tjetër. Edhe une, kur t'filloj serialin, po, vizar, që po përëmtoj, kur t'filloj serialin, epizodin tjetër, kom e ta dërgu në Instagram. Edhe ma mirë, shumë. Tregëm për para ti ullesh ati me mamin edhe i tu, që tash kom e ndodhë kjo? Qëtër e spoilerati gjatë gjithë kohës? Mirë po, thash më djetë tregu i Turqisë, qëfar tregu ka marë kinematografia dhe sigurisht për mua është një ndjenjë shumë e mirë dhe sigurisht mundësit e cilat i kam, mundësit e cilat me janë ofru, sigurisht që për mua janë shumë të rëndësishme, me thonë drejtë në angazhimi jam është maksimal rrëth kësaj fushë dhe besoj që ku e bëni punë me dashni me shumë përkushtim nuk kam e mungua suksese. Mirë po thash nga njerë fati t'i silë njerës e duhur, në momentin e duhur, edhe varet energjia në cilën punon edhe në cilën vepran, absolutisht. Energjia e bashkon njerëzit që kanë qëllime njëta, ose qëllime si kjo e jotja që tash veç po shëndruat në realitet. A më drejnja po dyqysh, se më vitat të ndërpreson të. Shumë kisha përse përdojnën me lujt në i rol, po edhe tërqesht i ditë të dytri fjallë, i lëshoj më steqët. Reta është mirë, më bëll një epizod të atë regor, në përpora, me një arë tash edhe unë e përdu. Kisha pak marak, atë në tash i lëshoj më të dytë, në susën, që që gjerë dhe në falë në serial? Njeri nga filma që pritë të vijë, kam e mëri Fehime. Fehime. Në susën Fehime. Në betët që jetë nuk pëmë gëzaj shumë me zbëgju prej seriali filme, sepse sinqeresht pandemija ka ditë me na jepë një këthes shumë tjetës, jo vetë mu, po të gjithve. Kështu që pra po mendoj që isha Allah po dhe ndo një vakcinë ose ndo një gjithë që na lecën jetën, jo vetë mu, po të gjithë të qytetarëve të Kosovës dhe të gjithë botës. Kishin do një plan bë në Turqi edhe Irseli apo ekipi tjetëri i produksionit, sa kishin shpresa për një rikëthim në normalitet të shpejt, thuja se shtator të tor, apo në një plan bë që ka mundeve me? Shumë skeptik, sepse me atësa dhe gjumë ne që Turqia pritet për valjen e dytë nga shtatori, nuk e di sa është e vërtet sa jo, nëse eventualisht nuk ka valë dytë, ne du të vazhdojmë punë projektet, nëse ka valë dytë, atëherë do presim, si që kënë pritë këta mujtë. Nuk në kam bejt asë tjetër, fundi ashtë diqka me cilën për përbalët gjithë bota. Ndoshta, me thonë drejtë, më vjeron, edhe ka qenë një mundësie mirë me qenë për kra familjes, rrethit njerëzve të dashur, se me të vërtet nga njëherë puna, kur po të merë për para dhe jeta, apo dëshira, angazhimet, arritjet, njët, synimet drejt jetës,
E kom po që nga njëherë shpesh dimi i lona anash edhe njerës të afërt edhe njerës të familjes, kështu që përveç kësaj nga ka lidh me familje edhe nga ka mësu me ndajt në shpi. Kështu që ka të ndirje pas ka pasat vetën, a? Një pa reflektimi. Kështu që me të vërtit, unë jem rritë ka të në tri, afër pesë edhe ku dhe që shkoj. Në momentin kër futëm në tonë, më duket një frym, një ajrë. Që më shlirohet zemra, nuk e di. Njështë në shpirt, tama. Po, është vendi, nuk kam ma mirë se të nana të baba. Ku do që më botë, mund është me shku mirë, po në grocin që e ki të prind, është e pa diskutushme aty ku e gjenë edhe ndoshta që shtringati nana, baba, që apo dhe me hunger, me pi, adhe në ato ushime tradicionale. Kështë e vetë në bima, dhe. Kështë që pak ku i ka ma shpejt se pash vetën që vetë. Presha ma gjatë nana. Sa shmuna me i këta ne. Ja, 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 për mashallah, je, kërë jë në të pomja dhe të trejordja jute, e di që shpesher merë komente prej njerëzve, sidomos atyre të cilet nuk të njohen, apo që nuk janë shqiptar dhe bëjnë komente të tila, a ka mundësi ti me qenë shqiptare. Shpesher komentuesh ukrajnase? E Bosnjës, e Malit Zi. Ama shqiptare nuk është opcioni i parë asë një herë. Si reagon zakonisht të dajon shumë të shpeshta këtu komente? Jo, me thonë drejten, edhe në Turqi dhe takimet e para, kur kanë qenë, asë një nuk ka besu që unë jam shqiptare. Nuk e di, ndështë ta shumë ma shumë me ndoj që me Bosnjës ose Malit Zi, ose pjesës tjetër, për shkak gjatësise dhe dukjes, mirë po qyteti PS njët gjithmonë kër femrat gjata edhe të cilat jë ndokë bukur edhe është një qytet që njët me femrat më të bukra në qytetin e Kosovës kanë dalë shumë emra misa nga qyteti PS ndështë edhe afërsia me malin e zi ujo, ajri, bjesht e rrugovës është një ajrë me të vërtit. Që këta dugazinit, janë e se më nga vdutash. Hajtë edhe nga nga nuk e kush nuk e një vda vete, një kallë shpia. Me që kur të bojmë fmin, me që fmin pej, me sa të rritën. Se ki, jo, me di që më buhët i nora e qatë. Pak e ashtë, më falë një lopi, po përshka e allonë në dugazin. Jo, po, se që vishë me ndaj që edhe ajri natyra ndikën, në formimin e... Gjdo njeri jëtë, absolutisht. E përmende pak ma herët, më falë bëdëronë? Jo, e këtë e përshë. E përmende pak ma herët vaksinën, të thoshë zotë i shola dhe vaksina dhe përfundojmë kjo që jemi të e përjetu. Ta është diçka që në letësën jetë. E kështë marë vaksinën, e kime ndu këtë pjesë, vjenë momenti adnorë, vaksina... Poniset prej teorive konspirative që janë... Pak se po ka teorit të ndryshme. Veç nëse e di që ndikon mirë njëtën tonë e para, dalje e marë. E testan. Po. Se dhe testan. Ishtë këtu me të lonë me testu. Unë e po. Jo, unë e... Kështë qërë, nuk kam frikë. As nga vaksinat, as nga njëksia, as nga mjekësia, as kështu ko gja... Trimneq. Po, ko gja... Ka një kështu me dëshirë, shkoj. Edhe, thjesht, shqyqa, ndështëta mujtë në fillim ka qenë e mirë, thash, kjo pjesa e qëndruarit në shtëpe, me familje, një ambjent normalisht pak rehabilitim me vetën, pak pushim, adin të isha pas në pas nevoj me pushu. Mirë po, me kalimin e kohës, thash unë nëse pështoj, thash për i virusit, veç një send e di që pej menve nuk e di apështoj. S'ke ma dyta ma eron. Kështu që ona psikologike keme pas bëjegi problem, mirë po, pra po thëmë, dhash zoti që me dalë diqka që më në lecu jetën i vëzë qytetarve dhe ta shko djetë që paka shumë është rritë numri edhe të na edhe paka shumë fillim për të regoj drejtë që nuk është që e kom marë shumë ka zemrës edhe e kom besu shumë si virus. Një po me kalimin e kohës, po me kalimin e kohës e kom pa edhe e kom kuptu po mundohemi me pas kujdes mundësi tona dhe normalisht që edhe gjithë qytetarët dhe me pas kujdes. Nora prej Turqis, a kemi lojmet tjera të reja të cilat mundem e me diskutu sonte, apo varsisht prej situatës, dhe me thëmë përpos atyre vazhdimësisë, apo vazhdimit planeve të cilat i keni pas veç me Irsilin, me pjesën tjetër të produksionit, ka diçka të re, ju shtua dhe një angazhim tjetër, Nora, se diçës këthesh pa një angazhim shtetë. Me thonë drejten, po bleron, ndështë edhe takimit paka shumë po flasin vetë,
ka disa plane të reja, seriale të reja, filmi të cilën vetë kom pas me lujt edhe ai pritet që me fillu, kështu që plane do të ketë ndoshta të ardhmen të realizojmë edhe për vendin tonë një film, nuk e di se sa do të mbetet plana, po arrim të realizojmë, kështu që planet ka jashtëzakonisht shumë, varet se sa do arrim i realizu, edhe varet në çfarë kohe mundemi me qenë hap me gjitha këto gjërat, mirë po që është rëndësishme që nëse prapo e them pandemia nuk në ndalën punë, kanë me jetë shumë gjërat mira. A shëtëzove pak qef Turqin, apo... Pa diskute. Vërë shakime. Them drejtë, nuk e du shumë si vend, Stambullin edhe ka vend shumë bukra, edhe shoku jam që më shoqëron çdo hap Selimi e njef shumë mirë Stambullin, edhe besom që veç kërkoj për ti Selim kur të qojmë ku po shkojmë, ose sugjerojmë me i Selin ku po shkojmë, edhe a i dinë shumë mirë venat ku janë edhe ambjente jashtë zakonisht bukra, që të vishë shkojmë brapa ty, ne? Edhe ujnë, a i thë, ma, sa i mirë këto, a i sa bukur këto. Pa dilema, me qenë sa i dinë krejtë, dinë që vendet janë bukra. Kështu që është një letësi shumë e madhe, dhe për mu, sinqeresht Selimi që më përcjellë në gjithdo hap të karierës tim, edhe qysh nga pillimi rrugën me në Turqi, edhe ndoshta pak problemi i gjuhës, për ma vështirëson aji se aji e fletë turqishtë, në pas ta aji unë e për mbesë kështu adin. Selim, që apo thëtë? E që thasë që të kërë e prishë nga fjetë që? Edhe shpesh nga njëherë mi këthen që shdo në vetë, adin nuk mi përkëthen. Mirë po, me të vërtit jam me fat njerëzit të cilët po mbrethojnë për momentin, uraj vetëm me vazhdu kështu. Shpesojmë. E të kjo pjesa e gjuhës, po shkon duke u përmirësu, varsisht prej vizitave të shpeshta në Turqi, apo punve, angazhimeve, rreth filmit e serialit? Jo, po, sigurisht, sepse sa që ndronë më shumë afërsi, më shumë komunike, sigurisht që edhe fillon me kuptu ma mirë, fillon edhe me uliru, ndoshta, her pasire në komunikim normal, nuk po mujmë uliru ende në komunikim normal, mirë po, me arrit me kuptu po, mirë po, po mendoj që nga njerë kështu që edhe Selimi po ma vështirësën, sepse aj po e fletë gjuën shumë mirë, edhe në pekam shumë alet, mi thonë që ka po thotë, atë nëse për cjellë e tuje që shtu. Kështu që edhe për role kanë mendu mirë produksioni, kështu që mi kanë letësu njerë mirë, po pësaj që momenti që të vendosem, sigurisht që... Sigurisht, atëherë, kur je për rrethë dhe ke vazhdimisht 24 orë, rrethume me atë gjuhë, me atë kulturë... E me të shqitore me shkuë, mësën e me... Sëndet me shkuë, me vletë, diqka i mësën gjysën e produkteve. Dyshaj që nuk i kishë mësu, kështu që edhe nuk dyshaj të kjo pjesë. Sigurisht, në tash në të momente, se cilë prej neve kemi... Se mës livret se jesë. Nuk u fyë, a? Ja, ja. Ja, super. Besoj që për të kalumën, se të prej neve kemi nostalgji për një pjesë ose për diçka të kalumës, por në të ardhmen, mas 20-30 viteve, se të prej neve kemi me posë nostalgji për diçka që për jetojmë ose për jetojmë tane. Të lakë me konë nostalgia me madhe për ty për këtë kohë? Më thonë drejten, gjatë jetës mund me pasë shumë momentet bukra dhe shumë momentet ndryshme të cilat mundesh me kujtu edhe mundesh me përcjell, qoftë nga femiria, qoftë nga familja, qoftë nga rrethi, momentet ndryshme. Mirë po, me të vërtet, ndoshta njerë nga momentet të cili kam e përcjell gjatë gjithmonë, gjatë gjithë jetës, ka qenë sigurisht momenti kërë kam marrë titullin Miss Kosova dhe sinqerisht ka qenë njëra nga momentet më të bukra për moshën që kam qenë dhe për atë dëshiren që në moshë 17 vjeqare ki dëshirë mu do përvec se e bukra vdën edhe mu le avdu para shoqeve. Se mora. Me të vërtit ka qenë njëra nga eksperiencët më të bukra të investime, pastaj është edhe një nga eksperiencët e cilat më ka hapë rrugë drejtë artit dhe fushës e botës e shobizit, modelizmit edhe në fushës shumë gjera tjera. Kam shumë momente të ndryshme që atë gjithë jetës, mirë po, sigurisht që oraj me vazhdu planet se i kam edhe me mbet kjo ko fillimi i rrugës e Turqis. Për disa viteve, me qenë se Nora ka qenë prezentusja e parë e ekranin shqiptar në pjesën e gazetarisë sportive, emisioneve sportive, kështë që pas disa viteve, kur të vjenë të dinë turqisht e nuj, ka me kujtu atë periudën e televizionit. Qka të ndodhë me televizionin, ora?
edhe me emisionin, me dëshirën tënde për të qenë pjesë e ekraneve në formën e televizioneve, emisioneve. Bleron, unë jam mundu me majtë edhe anën e televizionit paralelisht edhe anën e Turqisë, sepse thjesht nuk kom dash më shkëput prej televizionit edhe prej punës të cilën unë e bëj me shumë dashuri edhe me shumë qef. Mirë po e shoh që kove të fundit ka gjas që nuk do ta vazhdoj emisionin, sepse do të fokusohem në Turqi, sepse po merr jashtëzakonisht shumë kohë, timet shumëta, vrapo këto gjëra e emisionin, vrapo në Turqi, në takime, apo në qoftë në përgatitjet serialeve, vazhdo në Tiran, tek pjesa e biznesit, tek klinika estetike, kështu që merte shumë kohë dhe shumë angazhim të madh, kështu që për momentin po mendoj që fokusin tim më të madh do ta jap tek pjesa e Turqisë, me cilën vetë që i kemi fillu edhe po mendoj që duna me qenë aty edhe me jap krejt maksimumin për me pas të njëjtin sukses të cilën e kom pasur çdo kush. Me të vërtet, une, me që e përmend edhe fushën e sportit, me të vërtet, ndonjëherë di me sfidu veten edhe jetën edhe në fusha, që ndoshta janë të paprekshme për ne edhe për shoqërinë tonë, mirë po, gjithmonë një punë që e kom marrë për kushtim, ja kom dalë jashtëzakonisht mirë edhe i kom thyer ato barierat e mentalitetit të meshkujve në sport që femrat. Që femrat, po, Vlerun, kam qenë njëra nga femrat më të paragjikuara nga njerës të cilët kanë qenë të rrethuar me sportin, pse femra në sport, nuk kanë lidhje me sportin, nuk dinë, nuk... Edhe me kalimin e kohës, kur kanë ndodhë me qenë ndoshta në emisione televizive, apo emisione debatet të ndryshme, gjithmonë ka qenë thënia e meshkujve, hej, ti për i me e për qila, ti për me e dina, për një me e din. Kështu që ti e dini edhe kër shkojmë shohim futbol bashkën e komentoj fushën e i tham Gjeronës, këtu, këtu, atje. Kështu që gjithë punë që e merë thashme për kushtim, dashuri, sigurisht që suksesi nuk ka me mungu asë një herë. Patë mirësirë, kjo e ka dërshu të pakëtën këtë loj parashikime që ka qenë alternatë kuën? Jo, pastaj, me thonë drejtën, sot ku shosh shumë femra në misione sportive në vendin tonë, ndihem shumë mirë, sepse me të vërtet, kur njerëzit të marrin si udhërefyse dhe si ajo femra të cilët gjithmonë e qelë derën, kështu që me të vërtet ndihem shumë mirë dhe shoh që i kemi thyer atë barjerën, mos me qenë vetëm meshkuj në sport. Po, parashikime kanë qenë në atë kohë, me qenë se ka qenë e para? Po, e para, se tash janë në ndryshe. Janë rrugë këto zona, nuk i mendoj robin këto gjyra, më. I mendoj, se si mendoj? E përmendë këtë pjesën edhe unë me një fjallë... Kështë që uraj me qenë u dhërëfys pikresht edhe në tregun tërkë edhe për shumë shqiptare. Me një fjallë, unë dishta me dalë që Arnora shumë shpejt për më duke për në Alena. Me gjasë po. Momentin e parë që do të hapën kufi, do të lirohen punë të nëveq do të vendosim atje. Kështë që jo mirë presë pas taj atjet me një. Shqimi atjet. Afer jemi, nuk jemi largë. Këtë gja edhe Turqinë e vizitojmë kështët, me qenë se Rafjala, sepse shumica prej neve u thujem atjet dhe për qef. Për puna një adhjo, nështë akur t'i qëven pak dhe mësese, nështë akur t'i qëven Turqinë të një shalë. Shqe që nga njerë fati është dret i botës edhe nuk e di, unë nga një herë shpesh herë them që fati din me cilë momentet e ndryshme njëtë. Pas taj sigurisht nuk diskutot ajo sa punën për me majtë atër qelë, mirë po mendoj që njëtë më ka prish shumë fati. Fati është në bret i botës, këshu që... Furtaj e final, badihava. Badihava, vallaj. E mira është ta shvizdojnë. Shumë prej njerëzve të cilet në njohen mu e Norën dhe edhim për raportin e afër që kemi, tash mund, nëse për në ndjekin, mund thonë, jaja bën qefin edhe nuk bën pytje, nuk bën pytje veç ato që ka e në marrë vërshë ose një shka firë. Qërë gjeron drash në shosë jemi, zja. Mësë harra që jemi shosë. Me një vetë një shka, që e ka ndodhë në isa një shka shumë e që dhe që me kërë keni qenë dhe njëherë bashkë, të dhe në që keshë një shumë me ndonjë një nxarje. Shumë ka ndodhim. Problem, a? Nuk për di qka me vequ. Po kryesisht janë momente të lezeqme, jo kështot. A di qka visarvish një pëdu me cek, kur u bo kjo euforia TikTokot, edhe unë e vlerona. E di.
Unë e fri dëshires, zemër, këqër është TikTok, i përdoj me bëk që ta, edhe beso që i kena bo një 2D të ushtrime, me bo një valzim. Edhe në fund, me nëzik e në amri, me bo një valzim. Vedi ato me dush. Po, me kam të valzim. Kështu që... Jo, me thashtë mi një për 2D të ushtrime. Ja, pas ka bo një 2D të ku, po, ka zhjetë dhe zeshme, po mendoj që keni kje shumë dhëtë. Jo, sigurisht në qatë kohë pandemije, ne veç kështu kemi pëshu që kemi hup kohën, se kemi qëndru shumë, po, kemi qëndru edhe shumë netë së bashko, me të vërtit kalim shumë mirë dhe sinqeresht konsultohemi për çdo gjë me njëra tjetërën, qoftë edhe prej gjërave, prej dukjes, prej gjitha gjërave të cilat na përcjellin çdo hap jetës, ne konsultuam edhe me mike shumë mira, kështu që fatmirësisht jemi pa gjelozia me dashamirësi kështu. Jemi shumë përshase të njëra tjetër. Vazhdojmë me qenë, kështu që ndoshta jo pëse jem këto mirë, po mike tila në ditë të sotit është problem me pas, kështu që ndihem me fat. Edhe sot mendoj që pasuria me madhe një jetë njëri u të shëshria. Edhe kërë jemi të shëshria, tash nuk jashtë ta meje. Nuk i doba shumë, tash të nuk i në pojme për pytje. Nashtë asë falje. Bëllë më doba dhe marë të mirë. Por duhet him edhe në ato pytje që shumë prej. Jo, rrëve. Se si që vej? Rrëve sa, rrëve mama, që të fajtë. A të e që mërë bëllë, pak. Janë shikues të cilët në ndjekin edhe... E din që... Pak pepsi. Ani freskojo, freskojo ti. Duke po, Arbnurën me u duk shtu, duke dëgju për sukseset e soja, ndërvite, e tashmë edhe për planet e në të ardhmen, të cilat i ka shumë prej me shkujve, do t'a kenë shumë me qef me pas për kran një femër si Arbnura. Unë po besoj ashtu, edhe e di që ka shumë të tirë të cilat do t'kishin dëshirë me qenë për krarë vënorës edhe me qenë ofër teje. A është dikush? A po si e në të kemë njënë? E dita, kome të kemë dojnë. Bëllë mundohë. Si e me zemrën? Si e ke zemrën? Po, jeta e mirë. Jeta e mirë. Që është gëmë e konë? Ke pojë dhe e mirë. E së punë bitodë. Po, dhe të gëmë pojë dhe gëmë pojë. Jeta e mirë. Pak ma ima shumë në rëpër. A, po, po, jeta e mirë, e vërtet, e vërtet, e këmë pa. Mendoj që nga njëherë edhe pamja nga jashtë të flektojnë për i brenda, kështë që... Mendoj që po duke. Qysh jam, mirë. Pamja fletë vërë, e kompletume. Ka të mjaftën, nuk do në informatë ma shumë ma pak. Prej pamja shprej kutë dhe dite flukti e kompletume, kështë din me marë përgjizhjem për... Me thamë pozitiv. Me virus. Gjithë mund jetë rezultoj pozitive ku doa, veç në virus kom që rezultu negative. Për një herë të parë njetë, shtu që... Edhe urojmë me që negative. Edhe gjithë mund afer vetës, kom njerë se zire gjithë mund ka një energi pozitive. Edhe mas mirë. Mas mirë ata që janë toksik, ose me mundu me mistika pozitivja, ose me ndru rrugën, se nuk dhjet, se pik pak me negativitet, që kanë java mrapsht. Qëtësojo. Qëtësojo pak me të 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 Gjoja drejt minutave të fundit, Nora, folëm për planet e turshis, folëm pak edhe për pjesën e televizionit, e përmende po ashtu edhe biznesin e Tiranit, cili vazhdojnë të jetë funksional, të krye punën e vetë, si që është mësë mire, me vizitat e tua të ko pasko është me në momentet kërë je pakës më e lirë, kështu që krejtë që kam betet, momentalisht është me uru gjithë ne që me kalu kjo situatë për të vazhdu planet e tjera. Por në ndërkohë në Kosovë, në Prishtinë, në Pej, dhe tjesh duke u marrë me diçka tjetër, apo për shfrytëzëm për të ndërshta për të përgadit, për të ledzu rrëth skenareve, rrëth skriptave cilat i keni? Thash, po thuj se tash më po kostimin e kam më shumë pjesën e Turqisë, sigur është që pjesa e Tiranës nuk kemi mësi mësë me shku ose me ika saj pjesës, sepse është
ajo krijesë ime atë cilën e kemi realizuar së bashku me Aiden edhe Edisën, doktoreshën klinikën Allure Beauty në Tiranë. Fatmirësisht ka ecë një periud mirë, mirë po prap koha ne ka ndru pak rjedhat edhe gjërat e biznesit. Kështu që fatmirësisht i kam miket e mia të cilat nuk e mbaj shumë edhe gajle përveç dëshirës me pasës i përshkan. Dërsa pjesën tjetër, Blerone, kom fokusu gjithmonë tashmë tek pjesa e Turqisë, tek angazhimet e mia andej. Edhe në këtë ko, kom pas mundësi me shfrytëzu edhe me eksploru ma shumë bregdetin shqiptar. Kemi qenë se bashkë, besoj që, së bashku, besoj që... Jo, nuk po di, me vazhdu pak edhe... Jo e dene, ato, nuk pi. Edhe, na i pushim na i weekend, kështu të ndryshme, deri sa, të dim. Mu relaksu pak, mi ik pak, sa i ngarkesës. Jo, me thëmë drejtë, në kogja mirë, jemi shku kështu me relaksim. Ah, okej. Qa e me rëndësi? Me rëndësi në një njëri qetë dhe qetë në formën më të mirë të ti. E dashur, nuk e ti publikesh nësë ta thash, po shkëlqen, po duke shë erda kone është bukur, e këto po ta them shumë si që është. Pandirit edhe ju të duke një shumë bukur. Shëqer, shëqer, bine dhe mami, më shkrujti edhe, më tha koment falja nërës e bukur e ëmbël me të natë mirat. Bine një shëqerit e përshëndes, shumë të dua. E jam e bindë të shumë të cilat po... Të denë që unë mami të ndu shumë. Bire një anë dy kërë, një gruaj e zakon shme. Ti mbu shumë mjallë, sa shkajtë. Ma shkajtë, rezia, një tegull të madhë të mjallë. Ka del të dhera, t'ja lërë. Andirë. Nura për fond, ke diçka për mjëton gjithë shikuzve të emisionit tonë, gjithë publikut atyre që e për cilin urën dhe janë kureshtar të din për të ardhmen, për punët në cilat je duke punu aktualisht. Apo dhe për familje në shëqërin. Besoj që unë e përmes emisionit tuaj shpesher kom për cilë dhe momentet të ndryshme, gjatë gjdo hap timin në rrugë dhe në karirën e Turqisë, dhe mës keni qenë për krami e në gjdo hap, kështë që ju falim ndroj shumë sinqeresht. Unë përvesit që ndihem si në shpekto dhe për gjithë shikus të televizionit të uaj, i them vazhdanit që ndrani me 21 grad, vazhdanit që ndrani me Visarin dhe Bleronen, sepse pa modesti, po jeni më të mirët. Edhe thjesht kujdes sa më shumë, higjen sa më shumë, këto pandemije primar mbi gjitha për një është shëndeti. Faleminderit që na erdhe drejt drejtësisë me lajmet freskëta. Mersi gjithmonë për mua. Shqyrë që patëm vetëm këtu aeroplanin me zë s'kishit pas kukëta. Po e kena të rasën e marës. Shqyrë në të rasën e marës. Pak të lashë. Se në kështë po të lashë. Herën tjetër të lutë ma më lejli këmë tajnë e zë më të burin. Mërsa i më nëjë si lijetar. Faleminderit që ma zë. Shqyrë si takurme edhe në tarmën në Turqip se jo. Një me prapa s'kena kemë qatë me të patë. Edo me knasi. Me epizodën e ashme. Faleminderit që më të